Një grup të rinj në Korçë që janë bërë pjesë tek kamp ku për 3 ditë do të kenë mundësi të marrin një uri të thelluara në lidhje me teknologjinë e informacionit në disa fusha kryesore të tilla si robotika, Python dhe interneti i sigurt. Programi Bibliotek ka një rol mbështetës, jo vetëm si katalizator për të nxitur zhvillimin e ideve të tikut, por edhe për të ndihmuar të rinjt në përdorimin e teknologjisë më të fundit, si dhe si të përfitojnë dhe të jenë të kujdesshëm me informacionin e marrë. Atëherë në prag të çeljes së vitit të ri shkollor, Bashkia Korçë në kuadër të programit Bibliotex, e cila implementohet nga organizata ASDO dhe me mbështetjen e UNICEF-it, në kendin Bibliotex të Korçës do të organizohet për herë të parë për një periudhë 3 ditore kampi Bibliotex për fëmijët e grup moshave nga 12 deri në 18 vjet. Këto ditë fëmijët do të kenë mundësi që për mes teknologjisë të socializojnë me njëri tjetrin, pra ta përdorin teknologjinë për të socializuar, konkretisht për mes 3 programeve, në ditën e parë do të flasin për internetin e sigur, duke ditur që zhvillimi teknologjisë në ditët e sotme, ka sjell edhe një fenomen dhe një efekt negativ në lidhje me dhunën e të gjitha llojeve në internet. Ditën e dytë do të mësojnë rreth robotikës, ndërsa ditën e tretë do të mësojnë rreth programit Python. Ada Ilia, themeluese e organizatës Qendra Shqiptare për një zhvillim të qëndrueshëm, thotë se nëpërmjet ndjekjes së këtij kursi, fëmijët do të aftësohen se si të lundrojnë të sigurt në internet, se si të mbajnë informacionin personal të sigurt, se si të mbrohen nga grabiqarët online dhe të luajnë të sigurt. Në kuadër të programit transformimi përgjigjes kombëtare kundër trafikimit të qenieve njerëzore, i cili financohet nga ambasada britanike në Shqipëri dhe mbështetet nga UNICEF Tiranë, është duke u zbatuar në bashkëpunim me Bashkinë Korçë në qendrën bibliotek ose ndryshe në bibliotekën kombëtare në qytetin e Korçës. Kemi menduar të program që është për fëmijët nga mosha 12 deri 18 vjeç, i cili ka si fokus jo vetëm të mësojnë hapat e para të programimit në gjuhën Python, si dhe robotikën, por gjithashtu të jenë të kujdesshëm në internet. Fëmijët do të fillojnë të eksperimentojnë, janë bazat fillestare të programimit. Është një trajnim i cili prek dhe ngacmon pakureshtin e fëmijëve në qoftë me të vërtet kanë interes të vazhdojnë programimin në të ardhmen dhe ata do të fillojnë dhe të zhvillojnë projektet e tyre të para në robotik. Fëmijët janë bërë pjesë e programit bibliotek që për një vit tashmë. Në kuadër të këtij programi ne organizojmë trajnime të shpeshta të temave të ndryshme. Duke qenë se ne kemi një komunitet fëmijësh që na ndjekin, jo vetëm në rrjetet sociale, por gjithashtu edhe në njoftimet që bën biblioteka e qytetit, ata regjistrohen me anë të linkut tek rrjetet tona sociale dhe mund të bëhen pjesë e trajnimit, normalisht duke shprehur një interes, duke thënë moshën dhe çfarë duan të dinë më shumë. Përpos saj, në bibliotekën e qytetit ata plotësojnë dhe pyetësorët që të thonë për çfarë janë më shumë të interesuar dhe çfarë do të duan që biblioteka të ofrojë në ditët në vijim. Seancat informuese të bibliotek promovojnë dhe mbështesin përfshirjen sociale, duke mundësuar zhvillimin e programeve të qëndrueshme teknologjike, të të rinjve duke rritur përfshirjen e tyre aktive, në sipërmarrje në TIK, duke nxitur krijueshmëri, inovacion dhe aktivitete konkurruese përmes ngritjes së kapaciteteve, zhvillimit të partneritetit dhe rritjes së ideve startup.